A janë ndarroi produksioni biletën e Fatit Xhenetës për t'u kthyer prap në Big Brother. Kurti takon në Suarek Shkurt e Fejzën, i dhuron lule për ditëlindje. Martohet aktori i njohur shqiptar me dizajnatoren Albina Dyla. Big Brother VIP Kosova ofroi një spektakël plot momente emocionuese dhe të papritura. Gresa, njëra ndër banoret që ka luajtur me strategji të fortë nga fillimi, kishte avantazhin e kapitenes së javës duke çuar në nominim direkt dy banore, Drenushën dhe Xhenetën. Pas votimeve, Xheneta ishte banorja që mori më shumë vota për të dalë nga shtëpia, por surpriza e mbrëmjes ishte se ajo pati biletën e kthimit dhe u rikthye në lojë. Spekulimet e fansave të spektaklit shpërthyen në rrjetet sociale, duke sugjeruar se mund të kishte ndodhur një manipulim. Ata vrejten se kutia e biletës duket se ishte e hapur dhe Xheneta vet krijoi dyshime, duke thënë se përpara se ta hapte plotësisht, kishte lexuar se aty shkruaj ti kthehesh në shtëpi. Kjo nuk është situata e vetme nga mbrëm që u bë virale në rrjetet sociale. Një tjetër ngjarje misterioze e natës kishte të bënte me motrën e Dianës. Në rrjetet sociale u shpërndan komente që sugjeronin se ajo mund të kishte dërguar një mesazh të fshehtë për Dianën ndërmjet faculetës, si dhe duke i përshpëritur diçka në vesh. Disa komentues thonë se ajo tha e urrej më atë, e dyshuar të ishte një referencë për Arionin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka takuar këngëtaren e njohur Shkurt e Fejza dhe bashkëshortin e saj. I pranishëm në këtë takim ishte edhe ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Hajrulla Çeku. Artistes shqiptare i janë dhuruar lule pasi që dia jo festoi ditëlindjen e 63. Për këtë e njëjta ditën e djeshme ndau një buqet me lule që mori edhe nga presidentja Vjosa Osmani. Sot për nder të ditëlindjes pranova urime nga shumë miq dhe dashamirë të këngës time, por një urim i veçantë më erdhi nga presidentja e vendit zonja Vjosa Osmani, u shpreh ajo. Tutje theksoi, ju faleminderit zonja presidente për kujdesin dhe respektin e treguar. Jemi me fat që kemi në krye të vendit një presidente si ju. Shkurta deri më tani ka realizuar një sër hitesh që vazhdojnë të mbajnë mend akoma. Dizajnatorja e njohur kosovare Albina Dyla i ka dhënë fund beqaris duke u martuar me aktorin e njohur Ylber Bardhi. Dyshja siç duket preferuan një ceremoni më ndryshe të martesës nga ajo që jemi mësuar. Çifti kanë përzgjedhur rreth 10 çifte të tjera nga miqësia e tyre për të udhëtuar së bashku drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ceremonia e tyre e martesës u zhvillua në Las Vegas, në Nevada.